Dhe mirë se erdhët në episodin tjetër të Lord King TV. Unë jam Fabi dhe sot kemi marrë në episodin tjetër. Dhe sot kemi për të bërë një challenge. E vërtet apo gënjeshtër? Këtu jam me motrën time, e cila përshëndet tash. Hajde këtu. Përshëndetje. Jo atë, jo atë. Oh, Ço. Ço. Si karavët tash jemi. Kthehemi pas pak. Ja shoker dhe motra ime, tash po thot përshëndetje, tha i përshëndetje, po se t'ja kanë gjumë mirë, se që rrëshkiti kështu pra dhe i bëna pauzë videos, tash unë ngre, atëherë vazhdo përshëndetje. Përshëndetje. Bravo, bravo, bravo. Atëherë, hashtag për këtë video është motra e rrëzuar, motra e rrëzuar, hashtagu motra e rrëzuar. Ky është hashtagu. Motra e rrëzuar. Ky është hashtag. Sa like do për këtë video? Sa like do për këtë video? 10. Po subscribe? 10. Atëherë, shoka një tut motrën time, 10 subscribe, 10 like. Atëherë, je gati? Je gati? Shok, kthehemi pas motrën ime të jetë gati për sfidën. Atëherë ja ku u kthen. Më falni, motrën ime nuk është akoma gati, po ndërkohë se të bëhet gati, unë kam për të shpjeguar sfidën. Atëherë sfida është kemi me shkruajtur një letër, dy të vërteta dhe një gënjeshtër. Edhe kemi më vonë kemi për t'i thënë kemi për t'i thënë të tre. Edhe kemi për t'i thënë motrës ose vllait ose ndaj shoku, se cila është e vërteta apo gënjeshtra. Po se gjeti se cila është e vërteta, kemi me plas shpull. Po jo fort veç. Kështu edhe njëjta edhe për ne, edhe për mu do me thënë. Kjo ishte sfida. I shkujt e tre. Kalle dy, oh shit. Dhe unë po ja u them fjalët e mia. I kam dhënë shokut ilaçe. Kam blej një picë falas te shkolla. I kam thonë shokut se ka dalë gëta gjashta. Po akoma s'është gati motra ime, kështu që do i bëj dhe një herë pauzë, videos, tre herë pauzë. #motraerrëzuar dhe #tre herë pauzë. Jo, më mirë, jo, më mirë vetëm motra e rrëzuar. Që jemi pas pak. Atëherë ja ku u kthyem motra ime, edhe parë motra ime, dhe kemi për të filluar. Atëherë, ja gati. Po. Mos më le të shoh. Atëherë kush do i filloj pari, unë apo ti? Hajde gur letër gërshër. Gur letër gërshër. Gur letër gërshër. Gur letër gërshër. Ti kemi filluar para. Dje Fabio luajti me mua dhe u lag tek mbathjet. Kjo është e gabuar. Oh! Që të sa nuk kemi ma thënë se që është, është e vërtet apo e gabuar. Okej. Kam ta gjetur, oh shit. Fshi edhe shkruaj një tjetër. Sa budallaqe, vetëm këtë fshije që kjo është e gabuara. E di e qitëm. Edhe kështu, shuk, sa budallaqe kam të motrën ma trego mu. Kthehemi pas pak. Atëherë ja ku u kthyem, nga që motra ime pa të bërë gabim, edhe te fjalia, siç e gjuhë dhe vetë, dhe unë shkruava një fjali tjetër. Atëherë, vazhdo ti e para. Apo gur letër gërshër. Gur letër gërshër. Hajde, gur letër gërshër. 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 Yes. Atëherë. Atëherë, kam pi ilaçe ku kam qenë fare i vogël. Kam qenë 4 vjeç. Pas mundjen. Kam bler një picë falas te shkolla. I kam thënë shokëve se ka dalë gëta e gjashta. Kush është e vërt-, kush është e gabuar te tashi? Gjithë të gabuara. Një e Një gabuar. Është që ti nuk ke A më thënë komplet. Që ti nuk ke. Se u talla me ti, kjo nuk ishte fjala. Atëherë. Kam blerë një picë falas te shkolla. I kam thënë shokëve se ka dalë GTA 6. Kam PlayStation 3 dhe kam GTA 5. Edhe Xbox 360. E vërteta është që e vërteta janë që ti ke PlayStation. Jo, është gabume. Se unë kam PlayStation 3 dhe Xbox 360, po nuk kam 360, po nuk e kam GTA 5 të Xbox 360. Jo, hajde, hajde, hajde. PlayStation. Po, unë thash të Xboxit. Hajde, shplaka. Oh, Hajde, jo si ka se fort. shumë. Gërcit, jo? Kurse e, kam bli një picë fala... Tash i kam mi thonë se si janë të vërteta. Kam bli një picë falas të shkolla. Është e vërtet se ku dhe të shkolla shitën kështu gjona, se në bas edhe ju të shkolla ju e shitën gjona. Jo më ti s'ke marrë asnjëherë falas. Gjë pram. Edhe më kishin dhënë 500 lekë familjarëve. Edhe ku shkova unë filloi pushimi gjatë. Edhe shkova unë aty, i them një picë. E vin pastaj gjithë grumbullohen se ai dyqani është kështu i famshëm, ka gjëra të mira. Edhe grumbullohen aty, marrë picën, e t'ja fus vrapit, të ndal nga truma aty me picën në dorë, me 500 lekë në dorë, e t'ja fus vrapit. Kjo është Prit, tash kurse i kam thënë shokëve se ka dalë GTA 6, është e vërtet se ka dalë GTA 6 tash. Tash i vazhdo ti. Vazhdo. Sot Fabio mblodhi në shkolla. Kjo Është mi thuj gjitha fjalit, po mos më trego se çfarë janë Sot të kam Fabio se kam për ti gjithë mblodhi në shkolla. Unë u bëra pis shumë me gjethet duke i pastruar Fabios i pëlqenë filmat për vajza. Atëre. E gabuar është që më pëlqen filmat për vajza. Kjo është e vërtet. Jo, nuk është e vërtet. Qa kemi, që kemi për Është e vërtet. Jo, nuk është e vërtet, nuk është e vërtet. Një minutë, një minutë, një minutë, një minutë, kthehemi pas pak, kthehemi pas pak, kthehemi pas pak, kthehemi pas pak, kthehemi pas pak.